Ndërsa lufta e Ukrainës kundër agresionit rus futet në muajin e tretë, më shumë ndihma mund të mbërrinë së shpejti nga Shtetet e Bashkuara. Presidenti Joe Biden i kërkoi Kongresit miratimin e një ndihme shtesë për 33 miliardë dollarësh. Kosta e kësaj lufte nuk është e lirë, por në nënshtrimin ndaj agresionit do të jetë më kushtueshëm nëse lejojmë të ndodhë. Ose do të mbështesim popullin Ukrainës që mbron vendin e vet, ose do të qëndrojmë njan, ndërsa ruset vazhdojnë me zërit dhe agresionin e tyre në Ukrainë. Ndihma prej 13.6 miliard dollarësh, e miratuar më parë nga Kongresi, pothuajse ka mbaruar, tha shtëpia bartë e enjten. Duam të jemi në gjendje të vazhdojmë të ofrojmë ndihma të ndryshme sigurie dhe ushtarake për ukrainasit. Kemi shpëndar në mënyrë strategjike ndihmën ushtarake dhe të sigurisë të miratuar javën më parë. E përshpejtuam dërgimin sepse dinim se Rusia po ripoziciononte forcat në lindje dhe po ndryshonte qasjen e saj strategjike për të përqendruar në Donbas. Kjo është e nevojshme. Paketa e re do të përfshi 8.5 miliard dollar ndihma ekonomike, 3 miliard dollar ndihma humanitare dhe 20 miliard dollar ndihma ushtarake. The Russians, as you would imagine, Rusët, siç mund të imagjinohet, do të vazhdojnë të përpiqen të gjejnë mënyra për të shkatruar të gjitha aftësitë mbrojtëse ajrore të Ukrainës. Duhet të sigurohemi që po ofrojmë atyre aftësitë për të zëvendësuar sistemet e mbrojtjes në rast se goditen. Kjo është një detyrë në vazhdim. Propozimi i ri i shtëpisë së bardhë për ndihmë u bën gjithashtu thirrje Shteteve Bashkuara dhe partnerëve ndërkombëtar që të mbajnë qeverinë dhe oligarkët rusë përgjegjës për luftën në Ukrainë. We're talking about the oligarchs. Po flasim për oligarkët dhe jatet, vilat dhe llogaritë bankare e kështu me radhë. Por nëse e pranojmë këtë parim, a mendoni se mund të zbatohet edhe për pasurisht shtetërore? Për shembull, shuma e madhe e parave që është ngrirë në mbar botën dhe që përket bankës qendrore ruse, shtroi pyetjen ligjvënësi demokrat Tamalinovski. This is one of the things that we've asked. Po, kjo është një nga gjërat që u kemi kërkuar avokatëve tanë që të shqyrtojnë në bazë të çfarë autoriteti ligjor mund të sekuestrohen këto pasuri. Those assets. Administrata e presidentit Biden gëzon mbështetje të fortë dypartiake në Kongres për dërgimin e më shumë ndihmave për Ukrainën. Tentën dhoma e përfaqësuesve miratoi ligjin që përshpejton procesin për dërgimin e armëve amerikane në Ukrainë. I strongly support. E mbështes fuqishëm këtë projekt ligj, i cili heq pengesat burokratike për presidentin që të arrijë marrëveshje të drejtpërdrejta me Ukrainën dhe vendet e Evropës lindore. Flas edhe në emrin e kolegëve të mi republikan, duke shprehur mbështetjen time me gjithë zemër për popullin e Ukrainës, ndërsa ta mbrojnë veten dhe demokracinë e tyre kundër mizorive të Vladimir Putinit. Ndërsa miliona njerëz largohen nga Ukraina dhe shtohen raportet për mizorit ruse, ligjvënësit amerikan janë të vetëdijshëm lidhur me urgjencën për të vepruar. This is a moment of grave emergency. Është një moment i një urgjence serioze në Ukrainë, pasi ushtria e Putinit vazhdon të bombardojë spitalet dhe shkollat, të përdhënojë dhe sulmojë gratë dhe të vrasë popullsinë civile. Civilian population. Kërkesa e presidentit Biden nuk pritet të përballet me kundërshtime në Kongres.